Marja e fëmijëve që besoj është problem për juve, kush është gabimi tjetër? Me të thonë drejtën, që ndret se di... Ka shumë, a? Ka shumë, po... Nashti, une, po, tash s'po dalë për shambull të ato se që më pengojnë mu, se ka plëcanët që na pengojnë e, do me thonë, në profesionin tanë. Po. Ashtë, po nashti, se gabim që e bujnë të asmurt, une është që shë, do me thonë, që më bjenë vazhdimisht me qena për do asma. Nashti, për shambull, kjo pjesa që ja humbim vetës, do me thonë, kohën, për palidhje, të mundu me shti shumë sanet reja, ose për shambull edhe pjesa që shkojnë vazhdimisht edhe ndrohen. Për shambull qifte, po ka edhe shumë prej mosafirve që shkojnë vazhdimisht edhe ndrohen. E dina që për shambull fustanet e sotit, ose edhe për shambull kostumet e sotit, e dinë marim pa ko për me u vesh, edhe me u ndru, edhe për qëtë arsye, unë e di që i merë shumë ko, po që realisht unë e po e vrej që edhe për shambull kur jemi në sol, të fotografu, delë qifte, bjen edhe atmosfera, automatikisht bjen edhe atmosfera, nësa atave që realisht shkojnë me undru. Po, nëse dalim të pjesa që shka na pengën neve të taman si fotografa, është për një me fëmit na pengojnë të i përshëm, dhe një dokori tjetër që për një me është tu shtu, jarë zakonisht shëm, është edhe dryqime. Në më thonë, dryqime në sala ditet e sot me është tu shku, adin, për sy do këtë bukur, për pjesën e do me thonë, edhe në kamerë, aparat, është shumë e fështirë, edhe më ndej kjo pjesa e dryqime, do me thonë, këto dritat që janë që jënë lëvisës, e sësë përdi që shë e kanë emrin të aman, për momentin në më hupi emre. Disco bulbs, në do këtë. Qashtë. Qashtë të zhka. Për shamëll, me sy ajo do këtë te për bukur, po, ta është që shje për shambull përgadita, është të aman që me nëzirë një fotografi të për të mirë, veç shkën dikojnë ajë teket edhe ilëshan ato, edhe veç cilët ato, edhe te automatikisht dhe me thonë bjanë njashta, edhe të pështilën që ato momentës dhe na qysh me ndrejsh në dritë, na qysh me ndrejsh blitëse, na blende, na krejtë ato dhe me thonë të bohen lëmsh, dhe risa ta nëzirë të një fotografi të mirë, abiden, edhe ta nështë të që kjo është, dhe me thonë, një profesionalizëm, ka ona e solab dosmat, që po e bojnë që to, ajo përsy do këtë bukur, po në rast të ti fotografan manualisht, atëherë është tjerë zakonisht e fështirë, po që fatë mirësisht të kodë disa prej solave dosmat, që e kanë, dhe me thonë, një profesional në atë drejtem, një njëri, dhe me thonë, adekuat, edhe aje den kur dohet, qka duhet, edhe qka, dhe me thonë, qka na pengën një dhe qka s'na pengën. Ashtë e që kjo. Edhe si problem kryesor, kësha mujtë me qujtë për momentin, për fotografat është që kjo. E, së cili me halet dvejta, zëtë rëbajrat, qatë drita, qa puna? Meri drita. Meri drita.